ta diskutojmë pak edhe me Aldon. Aldo, nuk e di sa shpesh të bie që të vish në Shqipëri. Mirëmëngjes. Shqipëri shumë pak vi këto kohët e funit. Jemi të angazhum, po kam qenë para 2 vitesh. E kuptoj. Si të duket Shqipëria në raport me vendet e tjera të Evropës? Ti je në Zvicër, në fakt, e Zvicra është një vend me mirëqenie shumë të lartë. Po besoj që ka edhe makina shumë të reja. Ka investu shumë në rrugë, në infrastrukturë. E shoh nga viti në vit, domethënë në përmirësi. Normal shumë larg më krahasu me Zvicrën sepse është shumë e ngjashme me Zvicrën, sidomos edhe pjesa e Kosovës. Pra Shqipëria veriore dhe Kosova ngjajnë shumë me Zvicrën. Në çfarë kuptimi ngjajnë shumë? Po nga male, nga relievi thua. Nga pjesa gjeografike, po. Nga ana gjeografike, vetëm se në Shqipëri popullësia është e fokusuar, do më thonë jeton dhe punon në afër kryqytetit, afër bregdetit. Edhe pjesa malore e Shqipëris, do më thonë e veriut, sidomos është shumë pak e popullësuar. Që po ju them këtë, sepse në Zvicër pjesa më e popullësuar janë pjesa malore, pra qendra e Zvicrës. Dhe po tu fokusonte trafiku edhe popullësia dhe në Zvicër, edhe në Shqipëri në pjesën malore, ne në Shqipëri do kishim më pak ndotje ambienti. Po, pra thua një lloj shpërndarje të popullsisë, po për shkak të infrastrukturës, punësimi, kemi problematika të shumta pse kanë ardhur gjithë në Tiranë.